Rëth 3 milion punojnës në shërbimet publike në Gjermani mund të marrin një pag 10.5% më të lartë ose të pak të më 500 euro më shumë në muaj. Lajmi u konfirmua nga sindikata e punojnësve të sektorit publik dhe shëqata e në punësve civil. Të trajnuarit, studentët dhe punëtorët e përkoshëm duhet të marrin 200 euro më shumë se të ardhurat e tyre aktuale mujore dhe kursantët duhet të pranohen për një periud të pakufizuar kohore. Ko e kontratës kolektive duhet të jetë 12 muaj. Aktualisht janë 300.000 vendet të lira pune në sektorin publik në të gjithë vendin. Në të njëtën kohë të punësuarit në sektorin publik nuk kanë një pak të mirë në krasim e koston e jetesës. Vendi prej disa kohës është përfshirë nga protesta ku të punësuar në sektor të ndryshëm kërkojnë rritje të menjëhershme dhe do me thënëse të pagave për balë një kostoje të lartë të jetesës. Ndërko Komisioni i Pagës Minimale pohoj se ka rekomanduar që qeveria të rrisë pagën minimale në 12.21 euro në orë nga fillimi i viti 2024 dhe përsëri në 12.82 në fillim të viti 2025. Paga minimale në Gjermani aktualisht është 12 euro në orë, me gjithë sugjerimi i komisionit ende duhet të shqyrtohet nga qeveria, ndryshimi pritet të kaloj në liqë pa probleme. Pas i leqëvënsit, shpesh ndjekin rekomandimet e komisionit. Sindikatat nga ana e tyre thonë se rritjet janë të pamjaftueshme për të kompensuar humbjet reale të pagave. Si paso e inflacionit të lartë në muajt e fundit, punojnësit në Gjermani kanë registruar humbjet më të mëdha të pagave reale që nga viti 2008.